Kryetari i Kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi ka bërë të qartë Serbisë se lëshimet që secila palë duhet të bëjë në bisedime duhet të jenë të barabarta. Nëse Serbia kërkon autonomi për serbët e Kosovës, duhet të përgatitet për autonominë e shqiptarëve në Serbi, ka thënë Krasniqi për Radion Evropa e Lirë. Ai është shprehur se Serbia është ndërtuar në konceptin e shtetit të qytetarëve, ndërsa Kosova në atë të qytetarëve të shtetit, i cili sipas tij duhet të jetë i barazvlefshëm për të gjitha vendet. Krasniqi ka theksuar më tej se cila do temë që do të trajtohet në bisedimet Prishtinë-Beograd, ajo duhet të jetë brenda pakos së Marti Ahtisarit dhe pavarësisht personit që do t'i udhëheqë ato, nga klasa politike kosovare duhet të ketë unitet. Për çështjen e bisedimeve duhet një koalicion më i gjerë, do të thotë se duhet një pajtueshmëri më e madhe ndërmjet pozitës e opozitës për të pasur një pozicion më të fortë të Kosovës në raport me kërkesat politike të vendit dhe të institucioneve ndërkombëtare, ka nënvizuar Krasniqi.